Ndërtimi i një tregu të fruta perimeve në bulevardin Bajrancuri është kundërshtuar nga 30 familje, të cilat akuzojnë Bashkinë e Tiranës se po e ndërton këtë treg në truallin e tyre. Ata kanë dalë të protestojnë pasi pretendojnë se në pronën e tyre po ndërtohet një treg pa lejen e pronarëve dhe pa konsensusin e banorëve. Shqetësimi jonë kryesor këtu është në pronën tonë të familjes time po ndërtohet një treg pa lejen e pronarëve dhe mbi gjitha dhe pa konsensusin e gjithë banorëve këtu. Plus ne kemi bërë një peticion në bashki bashkë me firmat e banorëve, një ankesë që datë 2 nëntor dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Ne kemi 35 vjet në këtë pallat, këtu s'ka hapur një penxhere nga mushkonjat, nga pislliqet, nga ato që. Tashti prap kërkon ta mbyt. A ka një vend këtu ku të studiojnë studentët që janë këtu, nxënësit? Ka një bibliotekë këtu në këtë pjesë të komunitetit tonë që na mungon ka tregun e para. E dyta, a ka këtu një kënd lojrash? A kanë ata ndjeshmëri që nënat me fëmijë të vegjël dalin në mes rrugës dhe shëtisin fëmijët? Pronari i tokës do të depozitoj padi për mini bashkinë numër 2 dhe Bashkinë e Tiranës. Të hënën kam bërë gati dhe me depozitu padinë në gjukatë, dhe shkoj deri në fund për pronën time, sepse i cënohet prona ime private. Ta banorë para lajmërojnë se do të këmbgulin që hapësira të shndërohet në ambient të gjelbër me stola dhe këndë lojrash.